pleasure to present to you Dr. Martin Luther King, Jr. Rasë cëmë për parë në një për përmë dhe u ka në arastros Tuar ka më më disras, po alternativa arë qës Arë për i arë mërë tëps, me që minë nga prena sa të qës A i halat për troqë, rëmë nga në më i darastos I am happy to join with you today Rasë cëmë për parë Tavat gansas ro In what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation Rastros